Te kjo pjesa se me që e përmende, na që të njohim, ata që të përcjellin e dinë sakt historinë tënde, sa për sqarim të shikuesve, sepse e tham disa herë edhe unë edhe ti edhe Antigona, vështirësi dhe sfidat, po që të mos ju mesim borxh atyne që po të shohin për herë të parë. Elvana prej fëminisë së hershme ka pas prej moshës 6 mujori ka pas disa probleme Në lëvizje, në në ecje. lëvizje, ku prindrit e saj me këmbgulësi kanë kërkuar ndihmë kudo, madje edhe në kohën më të vështirë kur lufta po zhvillohej në Kosovë, derisa Elvana po trajtohej në një spital në Beograd, kur gjendja ishte shumë e rëndë në mes të këtyre dy shteteve, dhe Elvana qëndronte me muaj të tonë e vetme, sepse prindrit e kishin shumë të vështirë të depërtonin në kufit Kosovë-Serbi, dhe gjithë këto sfida, gjithë operacione dhe gjithë këto tjera probleme, a ka qenë kjo ajo, po e them, kliku, që